Kategoria Superligës U21 luajti pas ditën e djeshme ndeshjen e javës së katërt. Vllaznia e drejtuar nga trajneri Ergi Borshi priti në stadiumin Reshit Rusi, Erzenin e Shijakut, me golin e shënuar që në minutën e 9 me autor Gjensil Kaplanaj, 21 vjeçarët e Vllaznis lanë të kuptohej se do të kishin të lehtë për të gjetur fitoren e parë në këtë fillim kampionati, pasi në 3 javët e para kanë regjistruar 2 barazime dhe një humbje. Goli barazimit i miqve në minutën e 24 me autor Zenelin futi në baraspesh ndeshjen, ku pjesa e parë mbyllet me rezultatin 1-1. 45 minutësh i dytë nisi me një tjetër shans për Vllaznin, për të marrë avantazhin, pasi që në minutën e parë të pjesës së dytë me një kundërshtim të shpejtë të Kaplanaj, mbrojtësi Mik Zeneli e pengon në faul, duke qenë edhe lojtari i fundit, ndërshkohet nga gjyqtari kryesor i ndeshjes, Shkodrani i ndrit Myrtja me kartonin e kuq. Avantazhin e të qenurit me një futbollist më shumë në fushën e lojës, Vllaznia nuk arriti ta shfrytëzojë, madje për hir të së vërtetës për disa minuta me rall, janë miqt nga Shijaku që shfaqen shumë të rrezikshëm në portën e Vllaznisë. Por garancia në portë Gardianit Jukaj mban të paprekur rjetën kuqe blu. Kështu, përfundimisht, vërshëllima përfundimtare gjyqtarit Myrtja fikson barazimin 1-1, i treti ky për Vllaznin në këto 4 javë kampionat, ndërkohë që kanë edhe një humbje të pësuar në transfert me Apolonin. Kena pas shumë vështirësi, kena pas edhe mangësi litosh, dijen ato dëmtimet që janë të ekipi parë, ato litosh që kena pas të U19-a, janë thirrë për sërvitje nga ekipi para dhe jena mundu me boj një grup duke përzgjat disa element nga U19-a që s'kan marrë shumë minuta, po kena marrë edhe disa element nga U17-a si që ishte sot e rasti i Kaplanit. Po, normalisht që është edhe kjo problem vedi, po jena mundu që me këtë dje me punu sa kena mundësi, do të mundu nga prap me punu, po më vërësit se grupi nuk është si që duhet edhe nuk është i plot, po me vështirësi, po do të mundona që dita ditë përmirësona më shumë. E përgatitëm shumë mirë ndeshën, kishim 4 ditë që kemi vlerësuar ndeshën Vllaznin. E kemi marrë seriozisht U21-shin, urim është i pikë shumë i vlefshëm, pavarësisht se mund ta kishim fituar ndeshën, po është gjithsesi duke menduar që jemi në shkollë me Vllaznin, është pikë shumë i vlefshëm për ne.